Dhe kemi filluar këtë rubrik me dy gratë fuqishme, cilat kanë japur shumë sidomos në pozitat politike cilat i kanë pasur. Edhe kësaj herë jemi do ta kemi të ftuar një ish deputete, e cila tash pak kohë ka që është larguar në far formë nga pozitat e saj në qeveri dhe në kuvend po ashtu. Tashmë po e vështron politikën si analiste, po e vështron edhe nga natyra, sepse tashmë siç duket politikën e ka zëvendësuar natyrën, ka filluar një grup, e ka themeluar në fakt një grup, po merret me hajk King, po viziton vende ndryshme malore kryesisht brenda dhe jashtë Kosovës, po e shijon në maksimum këtë jetën lart politikës themi ashtu. Një nënë e përkushtuar, një bashorte e përkushtuar, ishte edhe një politikane shumë e përkushtuar po ashtu. Kemi kënaqësinë që ta kemi në studio Donika Kadaj Bujupi. E ftojmë. Mirë se vini. Mirëmëngjesi. Mirë se na erdhët. Kënaqësi që kemi shumë. Kënaqësia është e imja. Faleminderit për ftesën. Ja, u kemi prish rutinën e mëngjesit sa të pak, e dim. Realisht veç gërmin, jo tjetër. Veç gërmin. Si janë mëngjeset e zakonshme, me që jemi në këtë kohë mëngjesi? Po zgjohem në orën 5, zakonisht, edhe në 5:20 e marr një shoqe për rrugë, edhe në 5:30 jemi te rampa në gërmi. E nisim një vrap, varësisht prej disponimit, ka njerë japim ma zorë, nga njerë ma... Ma ka dalë. Ma ka dalë, po. E bojmë, dhe më thonë, një shteg prej 10 km dhe këthejmë në shpi. Kur kemi ko rrugës ndalëmi, e pim ka një kafe shpejt, ka njerë s'kemi ko edhe veç vazhdojmë për në shpi. Dhe mandej, ajo, fillon dita. Sto ka ndiku tek Donika si personalitet, si karakter, pashtu edhe nga ana psiqike dhe fizike, sidomos, kjo lidhja jote me natyren, lidhja shumë ngushtë, çdo mëngjes je me natyren. Ndikon jashtëzakonisht mirë, sidomos në aspektin psiqik. Unë zakonisht kom qenë aktive, edhe në të kaluarem, po aktiviteti im kryesisht ka pas të bëj me punën, angazhimet, politike në aktivitete të natyres tjetër. Ta shte aktivitetet në natyrë për mua, dhe me thonë, është si një farë shpërblimi për kohën kur s'ko mujtë me ju përkushtu edhe me shiju. Pra është jarë zakonisht e mirë, sidomos tani në gjdo stini ka bukurit e veta, pra edhe në borë ka qenë e jashtë zakonshme. Ka të lezetin e vete dhe borda. Sviduse, e mirë, e din që e djek shumë kalori, triher ma shumë po thuj se kur nuk ka. Mirë po tash në pranverë fillon një farë rinjallje natyra, edhe tash kjo rilindja që ndodhe gjdo gjethi, gjdo lulleje, gjdo peme, ta kryon një përshtypje të jashtë zakonshme. Unë e du marësin shumë, nështë edhe pse kom ditë lindjen. Muaj rëndësishëm. Po, ashtu, njëhet gjithë kundë, më thonë, prej cicërime se zogjve, e diri të zbutja e temperaturave, lindja e djelit ma herët, gjadimrit në orën 5 kështë krejterë, tash në orën 5 veç është dritë, edhe të kryot një farë përshtypje se gjithë shka është gjallë. Edhe thjesht e shionë. Po e shionë një loj edhe largimi nga politika? Vecë se e kumë harru. Përësë u bënë ma shumë se një vetë, që unë përherë të parë, pas shumë viteve nuk isha ngarë për deputete, pra pas 5 mandateve. Dhe sigurisht që në fillim, thësha që shko me u gjithë, që ka bëjnë ndërkoqet e tjerë të janë fushatë. Mirë po e pashë që edhe jashtë politikës, pra janë mundësit e shumëta, të cilat duemi me i shiju, me i përjetu, me jetu dhe me jetë për para. Normalisht e politika dhe pozitat të ndryshme si deputet ose akoma më te për t'japin edhe privilegje që këtu i shijojnë edhe i përdorin. Normalisht është, ligjet janë regullat e tila, por atë ka munguar kjo pjesë ose e keme nduar në njërë për këto privilegjet apo jo, e shumë rahat në këtë pjesë? Me thonë drejten, ato privilegjet ma shumë janë percepcion, se që në faktë deputetet kam privilegje. Do më thonë,
ata shpohim me elaboru çka kanë çka s'kan, domethënë e kanë një pak stabile, mirë po tjerat varen prej qasjes edhe komunikimit që e keme njerës. Pra, ka shumë deputet të cilët ndoshta në rrugë nuk i njohin sa duhet, ose nuk i kushtojnë vëmendje sa duhet, përshkak se nuk jenë mjaftushëm aktiv në parlament, ose të zëshëm. Po, ka të tjerë, unë, do më thonë, edhe sot, kur takohem me njerës, do më thonë, është e njëjtë andjenë, sepse të drejtojnë të njëjtën mënyrë, edhe nuk e vojnë dalimin a je sot mandat apo jo. Edhe nuk është që e kom ndi atë munges, do më thonë, vazhdimisht më kanë dashë si donik, edhe vazhdojnë me më dashë edhe me më trajtu njëjtë. Po si të qoftë, nuk e mujtë me heqë krejtë dorë nga politika. Jo, tash po e vështron nga jashtë, si analiste, si po duhet kjo detyra e re, themi ashtu. Kur ju keni një përvoj shumë të gjatë në politikë, ose në cilin do më thonë angazhim tjetër, atëherë është mirë që në momentin kur nuk keni drejt për drejt të angazhum, me dhe një kontribut për mes përvojës juj. Edhe ajo që ka unë përboj tani si analist, është një përpjekje që prej një anë pak ma objektive, pa pas anshmërin dhe një subjekti ose tjetër, pa pas konflikt interesi, në kuptimin e pjesëmarrjes së drejt për drejt, me dhon opinionet e mia për zhvillimet. Edhe po më pëlqen, sepse me gjithatë vazhdojnë me majt një vazhdimësi ose një ashtu kontinuitet në punët cilat i ke bo për gjatë shumë viteve, edhe nuk është një shkutje simetik, pra vazhdojnë prej një perspektive tjetër, mirë po me pas një angazhim i cili lidhet me përvojen dhe të kaluarët. Ashtë me vështirë tani ti mbash balancat, duke qënë se si që the, po mundo është ti është e pa anshme, ose shumë stabile në këtë mes, mirë po, pëse ka kolega, bëjsh kolegë që shkruen, po pëse e tha këtë për mua, pëse e tha këtë për anë. Unë zakonisht kom pas qëndrimet e mija, të cilat shpesh edhe kanë qënë të ndryshme nga subjekti, ose nuk kam përku me qëndrimet e shumicës, po i kum shty për para, për atë sa kom pas mundësi, edhe po, sidomos gjatë fushatave zgjedhore, ka njëherë të vjen keq kur kolegë, ish kolegë, jo vetëm që, do më thonë, nga subjekti, por nga të gjitha partitë politike, sepse kur je 5 mandate ti kalon shumë kohë me njerëz, me deputet në parlament, edhe pasaj jemi të gjithë miqë shokë. Edhe të shkruin të një mam pak, ose atë... Në një fjallë të mirë ati. Po, në një fjallë të mirë, ose... Po, nuk ka pas shumë, realisht përveç kandidatëve për kryetarë, të cilët në këto zgjedhjet e fundit kanë qenë ngarë edhe drejt për drejtit involvum, nuk është që ka pas shumë përpjekje me kërku favorën këtë drejtim. E kuptojnë që zakonisht e kom bajt një qëndrim në të cilin kom besu, kom thonë ato që e besoj, edhe nuk është që kam po presion kuptimin me pas naj përkraj ose privilegja këtu. E kuptam. Duke hequr petë kuna analistes dhe le themi si deputete ose si ke qenë pjesë e politikës, tu kur e shikon sot me syrin tënë për zëmë si qytetare, a është më keqë politika sot apo është më mirë? Gjithmonë kur je brenda, duke që është më mirë dhe që gjenerata jote ka bo punën më mirë, sepse kur del jashtë është më lehtë me kritiku, edhe duket që unë e kësha bo ndryshe. Por realisht kjo nuk është objektive, sepse njerëzit kryesisht, do më thonë si qenje njerëzore, ne kemi pak egon, edhe mendojmë se, do më thonë, jemi të parët më të miret në punët që i bajmë, edhe kur jemi brenda, e kuptojmë që nuk është aqe letë me ishtu gjanat për para sa kur je jashtë. Mirë, po posa del, e harëm paka shumë edhe thu, po pësës po e bojnë bryshës. Nërko që harëm në një moment që ke qënë dhe ti aty. Ke qënë aty branda dhe din sa fështirë është me ishtu gjanat për para. A preken politikanët kur ka shumë komente, shumë le themi akuzan dhe atyre, shumë sharin dhe atyre në publik, si do më stashmën dhe rete sociale? Zakonisht më kanë lëndu shumë komente seksiste, mizogenet, ka fatë këtë si shumë njerës, kryesisht bura apo edhe gratë, e cilët ta komentojnë veshjen, flakt, të qujnë me emrat të ndryshën, të kafshve, dhe më thonë, edhe ajo sigurisht që të prekë, pasa edhin që fëmi të tu e ledzojnë, i ledzojnë ato komente, familjarët i ledzojnë, edhe është te për fyse, s'ka ishmërisht gju fyse që përdorët në rjetët tona sociale. Unë konsideroj që është momenti në fakt me inicu, një legjë i cili një farforme do të
kontrollante dhe përmes së cilit do të mundem të kufizojmë pak a shumë, sepse liria shprehjes, po edhe etika dhe të drejtat e njerëzit janë të ndara me një vit e holl. Dhe nëse ti në emër të lirisë së shprehjes fyn ofendon, cenon dignitetin dhe integritetin e tjetrit, atëherë ajo më e tejkalon lirinë e shprehjes. E njerëzit e na në Kosovë po duket po mbesin me orë të tëra pran internetit, edhe mandej nga frustrimi edhe paknacia me vetën e vetë, ulën edhe shojnë, fyjnë, ofendojnë, e kjo sidomos vlen për gratë. Më ka lëndu te për shumë edhe fakti që e kam pas të njëjtin diskurs edhe me viktimat, për shembull nëse një grua është vrarë, ose është lëndu, ose ka pas dhunë familjare, dhunë, sidomos nga bashkëshortet në raport me të, komentet kanë qenë kryesisht mirja ka bo, e ka lyp, dhe më thonë komentet të tila fyse dhe një gruse, pra dhe viktimat ju ofendojnë. E lere ma neve që na shojnë televizion edhe konsiderojnë që jemi fajtor për krejt mos realizimet e tyre në jetën e tyre, ose mos sukseset e tyre në rukëtimin e tyre jetësore, edhe ma ndej shfry një farm lefi që i te i kalon, unë jam shumë pro që politikanet me umbajt për gjecë, mirë po jo në temat e cilat lidhen me pamjen, me integritetin personal, me gjinin, me priardhjen, pra, dhe më thonë, gjitha këto, mendoj se janë te përfyse dhe degraduse. Pa tjetër, dhe këtu shqiptarët nuk kursejnë fare dhe nuk e kuptojnë rëndësinë se sa mund të prekë një koment, pavarësisht pozitës besoj, qoftë kryeministër, qoftë deputet, qoftë... Ne jemi njerëz dhe do duhet që pak a shumë të ruanim raportet ndër njerëzore. E thash, do më thonë, duket sikur është një garë, sepse kur fillon ashtu një koment i dytë, pastaj i shef që edhe 100 të tjerë jonë inkuraju nga i pari, edhe unë këtu mendoj që policia ishtë dasht me fillu, do më thonë, me ngrit kalzime penale edhe me i kontaktu këta persona, me i hetu, sepse jonë njerës të cilet në fakt edhe shkelin ligjin, sepse ata përhapin dhunë, dhe nëzisin dhunë në raport me të tjere, pavarësisht se kush janë persona publik, ndajt e cilve shprehin aq shumë lef. Pa tjetër, dhe në këtë rast duhet kontrolohet. Mirë, një përshojmë nërkon në ekran që po qarkullojnë disa fotot e cilat ne i kemi përzgjedhur dhe që do të komentëm gjitha një nga një. Me që kjo është e para. Në përshin është këto. Po. Ok, ndalimi të kjo regjia nëse mundet, do këthej da jo fotoja aty që ishe këmë zbathur. Është djali juaj, apo? Djali, Dardani, po. Po keni kohë tash më shumë për familjen, si pëndina ta me pas më shumë afër. Shumë, shumë. Në fakt, ka ndodhë kështu një ndryshim, kur unë nuk isha kohë për ta, ata kishin nevojë për mu. Tash unë kam kohë për ta, po ata jonë në angazhime tyre, s'kan kohë për mu. A unë gatrojnë shpesh vllau me motër, se këtu, për shemë, unë zduken si në nebirë. Ndodhë, sidomos në Shqipëri, kur shkojmë, atje për mosh të ri, në përmet, për shemëll, atje në jugë të Shqipëri, se përdorim fjallën jo e re në mosh, po e vogël. Edhe një dit i ta në Dardani, të kush është kjo? Dardani tha, mami. Tha, sirë, mami, tha qenë ka vogël. Dardani po shkru në aty e kem një grupë në WhatsApp, krejt familja, tha, paramendon e mamit mos pithojnë e re, e vogël. Se kështu në Shqipëri e përdorim në jugë. A, këshilojnë shpesh me ty? Jo, unë këshilohem me ta tani. Kandru, kandru. Jeni bo dosta me sa këmë të gjua. Realisht po, na kem një raport shumë të afert, unë i këmë lindë shumë herët, Dardanin edhe Dorontinën, në moshën 21 vje që i këmë përfundu fëmit, dhe më thonë Dardanin i këmë lindë 18, Dorontinën 21, edhe ma ndej përshkak të, dhe më thonë, moshën si me matre, e kemi një farë mirë kuptimi, dhe më thonë nuk e kemi atë problemin e që që kanë shpesh generatat, sepse nuk kuptohen, na paka shumë e kemi një farë do të slako. E kemi qëtë gjuhën e përbashtë. Edhe, me gjithat, jo gjdo herë, ka edhe tema me cilat unë forcijom dhe akord, për shemëll kisha dash një po që zgjohën ma herët, që nuk i ka pa i momenti fundit presjoni me shku në punë, ose në studime, 30 minutat e fundit, shtyhen kush me përdor banjo një pari, thonë, po pëse brezpoqoni, një orë ma herët edhe kritik ishtë të kry pak ma. A të rëti me rolin e në nësë ta ma, po thonë, që unë jëmë qunë 5, kom shku në gërmi, jëmë këthy ju alo flet. Tu kam bashku në vrap ndë njerë në aktivitet fizike? Po, në hiking vinë vazhdimisht të dytë, edhe më dihmojnë te për shumë, jam pjesë e klubit realisht, e bojmë pjesën dërmuse aty.
Ndërkohë që në gërmi pritojnë, sepse unë më dëvërtej shkoj shumë herët, edhe më thunë, hajtë del prej shtatëve, thëmë, jo, prej shtatëve këthejëm. Atërë, unë këthejëm, s'kam fajtu të kjo pjesa e gërmis, jam me ato. Atë pizin shumë për të dashura, për të dashura. Po, janë shumë të hapur, zakonisht i di krejtë simpatit e tyre, lidhjet, daljet, kontaktet, në kontakt, jashtë zakonisht shumë. Do më thonë, flasim për këtë pjesë, diskutojmë edhe nuk më shefin kur qa. Nuk më shefin. Jo, pri se kanë qenë të vegjel, e kemi pas një raport shumë të hapur. Unë s'kom pas paragjukime, as kufizime, as përpjekje që mos me i dëgju në mënyrë që me thonë nuk po di. Zakonisht, kom të ashtë me bisedu edhe vazhdimisht e kom pas kështu një moto se që ka do që ndodhë, gjithmonë unë kom e qenë këtu për ju, kështu që s'kini nevoj pavarësisht se ku ju qëtë jeta, në qëfar rëthonave, në për qëka mund të kaloni, mos pritni, ose mos e kini asë njëherë friken, ose dyshimin që kom e ju paragjyku, ose me u shgënyu, po thjesht kemi me qenë bashkë edhe me te i kalu. Edhe më ndaj, kjo ja u ka lecu, vazhdimisht më kanë të regu, vazhdojnë me më të regu, kur i theje dikuj zemra, ma ndaj unë e përjetoj kështu se e di që ka pëndohë. E kupta, mirë. Kemi edhe një foto tjetër, ku vetë fundit, pashtu, je diskutu shumë në përtale, në përmedia dhe për duken. Ke pas ko shumë shumë i kushtu edhe vetës. Edhe me bo fotografi, edhe me bo foto pashtu. Që unë e kom fillu shumë herat në politikë, dikon në moshën 21 vjeqë. Edhe tash në atë mosh, duke qenë edhe gru, vajzëre realisht, edhe në politik, edhe mosha, edhe gjinia, ka qenë shumë shtirë me të marë seriosisht. Edhe tash kisha shumë nevoj që me ngrit nivelin e seriositetit, tu fillu prej veshjes. Edhe vazhdimisht jem vesh mënyrë shumë klasike. Nuk jem kujdes për pesh, s'ka pas grim, do më thonë gjithë shka ka qenë super klasike, në mënyrë që mja nisë me të marë seriozisht në punën që po e bënë. Ose shëve kodi veshë. Tu fillu prej partis, kodi veshë, tu fillu prej partis, në kujtojtë në gjyra gjithmonë kanë qenë të mbëllëta, me do shala, shumë serioze, njëherë pa të shkru një gazetari, botë të sëdi ndjeri, dhe një ka silet si me i pasë mbi supe fatin e kombit. Se unë kështu shumë seriosisht e nërë shavete. Edhe pa shkru një artikull shumë të mirë, po, a bënë vesh një busqeshje. Në më thonë, kur je në atë moshtri, edhe shef krejt para gjukimin që ta bojnë për rrëth, atëherë ki nevoj me dëshmu të kunder, të në me luftu shumë për me të pranu në atë klubin politik, edhe me ndërmarë të gjitha veprime që me u përshtatë. Edhe me që aty ishë njëz në mesomosh, ose bura me të vjetër, ti kishe nevoj me u duk tepër, stabile, serioze, klasike, pak mbi pesh, me do kostume, kështu, edhe asë njëherë si u marë. Mu duk me e ma edhe në moshë. Edhe, më ndej, kur del e shef që mundesh me qenë pak ma e lecuar prej gjithë këti kompleksi, kisha me thonë, prej regullave, kodit, veshjes, nevojes, që me u dëshmu vazhdimisht në ato që e bënë, edhe me qenë pak ma e lirë. Edhe më ndej, shkon ecë në përborë, zbathur, e përjeton lirin pas taj. Me që e mi këtu, a ka ndërhyrje estetike? Jo, jo ende. Jo ende, po nuk je kundër. Jo, nuk jam kundër. Për kundraze, mirë po nuk ka pas nevoj realisht, është një doktore shumë e mirë jeta, është dhe dentiste, edhe një ditë kur shkova ashtu për një trajtim, e pyta, tha, shjetë, qka po më thu, tha, jo, tha, ose s'moj me bo ma kur gjo ma mirë, tha, më boje edhe për disa vite, dha, pas taj flasim. Në të formë, për momentin. Po, mendoj se krejt qka po ndodhë, realisht është ramja e peshe, nga humbja e peshe, se kom hum 20 kg, po i kom hum shëndetshëm, natyr, duke etë, duke ushtru, në gjim, shpesher prej gërmis këthejmë edhe vazhdoj edhe 40 minuta në gjim edhe kjo sigurisht që mandej e jep efektin e vetë. Po, ajo që ka është shumë e rëndësishme për gratë, përëndaj une iftoj në fakt me fillu, me dalë në natyrë sa ma shumë, sidomos në ambjente në, do më thonë, në bjeshkë të larta, është oksigenizimi i cili ndodhë kurës. Kur ju ecni, realisht 4-5 orë, i bëni 15-20 km edhe në gjitëni në lartësi, oksigenizimi është shumë ma i madhë. Edhe kjo ndodhë me krejt organizmin, pra edhe lukë të mbushet me oksigen edhe s'ki nevoj për ushqim, ftyra, siguresht, lkura, gjithë shka ripërtrihet edhe e ka një efekt të i për pozitiv. Po ndalemi edhe të kjo foto që e kemi tash,
gaz lëtë cjellës. Kjo foto besoj dhe shëqërën gjithjetën. Luftarake ke qenë në shumë në kuvend. Ju është balët nga gjykatat pa fajshëm. Veç herën e fundit, herën e parë jëmë dënu, herën e dytë jëmë dënu dhe herën e tretë, jëmë shpallë e pa fajshme, edhe pse ka qenë pak që ditëshëm, sepse në të tri rastet kanë qenë veprat e njëjta, po në dy rastet e para jemi dënu kështu si shpejt. Në rastin e fundit, gjyqtarja ka qenë shumë korekte, ka kërku prej prokuroris që me po ekspertiz për gazin, prokuroria se ka bo ekspertizën edhe ajo nga ka shpallë pa fajshëm. Po e njëjta ka ndodhë edhe në rastin e parë, kur ne jemi dënu me kusht edhe kjo ka qenë edhe një kufizim shtesë për mos kandidimin tim, sepse nuk isha certifiku. Do me thonë, KCZ-ja nuk nga certifikante për dere sa ishim të dënuar. Jo, ishim të dënuar, realisht me dënim të formës së prirë. Dhe duke me kalu 3 vite së paku që kjo të pastrohet. Me që unë kisha edhe shumë vej pra kështu për gaz, një 5-6, ajo u zgjatë shumë. Po bënë shumë, ha? Po. Pytja është si hyrje gazi aty në kërë. A, tja është pytje 1 milion dolarë. 1 milion dolarë që se gjithë këtë enigme ka në ka qenë bashkëpunim, dhe kërë ke vullnet edhe bashkëpunan, kërë je ekip e mirë, ishtim për para procesën. Edhe gazin në cilë se për në kuvend. A ka qenë vështira këto ko, duke qenë se ju me idejnë të uaj i kini bërë për mirë. Pastaj, nga politika u akuzohë për keqë, nga gjykatat për keqë, populli, disa mirë, disa keqë, si ka qenë kjo periudhë? Realisht, mendoj se kemi në anjit keqët madhe, që ka qenë Asociacioni i Komunave Sërbe. Faktën e kemi pezullu, a i vazhdojnë kështu me qëndru mbi koka tona si hije dhe vazhdemisht kërkohet nga Kosova që ta implementoj atë marveshje, po të mos kishtë ndodhë gazi, kjo marveshje nuk ishtë dërgu asë në gjykatën kushtetuse, e cila e nxirri që në 25 pika marveshja është jo kushtetuse. Ta shë imaginoni një marveshje disa fleqëshe, do më thonë disa faqe, e cila ka 25 nene jo kushtetuse, pra është komplet në kundërshtim e kushtetute në vendit tonë, dhe ne kemi bërat për qëfar jemi betuar si deputet, ndoshta në forma jo konvencionale, pak ma kreative, mirë po në fundë kanë rezultate sukseshme. Po të mos kishtë ndodhë gazi lotësjelës, sot Kosova do të akishte Republikën Sërbe brenda vete, si që ka Bosna Republikën Sërbe. Edhe na këto e kemi parandalu, e kemi nëzirë një vendimi gjykatës kushtetuse se në cilat pika është dëmshme marveshja, edhe unë përshpresoj që edhe pas zhvillimeve të fundit në Rusi, bota do të ndalë presionin e raport me Kosovën, sepse ne vazhdimisht po japim provimin se jemi pro përëndimit, pro vlerave demokratike kundër luftës, dhe këte presion do të akthej nga Serbia e cila përfundimisht duhet në njëf në kufit që ne kemi dhe pa kërkesa shtes për do më thonë favore ose trupat e tila të cilat janë një farforme Frankenstein nëse implementohen sepse ne atëherë nuk kemi as një herë si Republike Kosovës fuqi me zhbo bërjen e një asociacioni dhe kjo ka qenë a i shqecimi jonë kryesor. Nuk kanë qenë kote pështira, kur ju kini një kauz, jeni bashk me njerës e tjirë të cilët besojnë e të njëjten, atëherë esni për para. Ka qenë ma shumë një betej, jo personale, e di që ka pas shumë politikan edhe meqët mi të cilët jënë zhgëny ose kanë shfaq hidrim, po ajo ka qenë krejtë e momentit, nuk ka qenë personale dhe kunder as kujtë personalisht, po thjesht kunder disa marveshjeve të dëmshme. E, kuptem. Të ndalemi edhe të kjo foto e fundit, sërësht të familja jemi. A, me nanushin. Po, këtu kemi qenë për Bajram. Baklavën, me sigurin. Po, mdoket ka qenë zelanik. Jo, baklavë, mdoket se ka qenë zelanik, se unë shumë i du, se nana i bën me shumë pak brumë. Edhe kemë për shtatët edhe për arsye shumë. Për aktiviti. E kuptojnë. Po, me shumë spanaq. O shumë e shnetëshme, shumë e mirë. E bënë vishë me 4-5 hula dhe i qetë shumë spanaq. Edhe në krejt festat, do më thonë, ushqimi parë që une e ljusë me përgadit për mu është një zelanik. Për qefin e qita. Për zelanik, ka gatuan do një gati shpesh? Apo jo? Provoj, nuk jam shumë e mirë në kuzhinë, sepse kuzhina, si kur krejt punë të tjera, kërkon edhe një farë për kushtimi, po kërkon edhe kështu përvoj. Edhe ta shkur ju e një gjatë në politikë,
mbet një rrugve dhe përfundonin fast food, as ke kohë edhe fëmijët e familjes. Nuk është një kuzhinë shpesh. Edhe familja ashtu mësohet. Në fakt, burri është kuzhinjer më i mirë. Ai kur bën gjellat ndryshme ose kështu na gëzohem krejt shtëpia se na duket se ma në fund pas disa javësh e kemi tamam një drek duhur. Përgatis, nuk është se përgatis, po kanë herë edhe deshtoj. Sa më bia dreka ka qenë deshtim edhe pse s'ma tha kërkush. Apo, të kam bajnë një të mira më duket. Mirë. Ne kemi bu në fakt edhe shumë pytje tjera gati edhe shumë qështje se do të bisedoni, por si shdo herë shtu në faqin të televizirë. Bipra. Po ashtë e limituar pa tjetër, presim e shumë knaci. Parinderit shumë që bëtë pjesë e jona sot. Parinderit juve, që knaci, punë të mbarë. Knaci edhe për neve,